Një operacion ndërkombëtari i policisë spanjolle në bashkëpunim me autoritetet evropiane të sundimit të ligjit ka goditur një kartel ballkanik të trafikut të drogës. Karteli transportonte sasi të mëdha kokainën nga Afrika e Jugut drejt Evropës. Veprimtaria hetimore u kryen nga garda civile spanjolle me mbështetjen e Europolit dhe bashkëpunimin e Italisë dhe vendeve të tjera. Në total 40 persona kanë përfunduar në pranga me Spanjës, Brazilit, Kroacisë, Serbisë, Gjermanisë dhe Turqisë. Operacioni qoi gjithashtu në sekuestrimin e 8 tonëve kokainë dhe kapjen e 12.5 milion eurove dhe 3 milion dollarëve në Brazil dhe rreth 50 milion eurove në Serbi. Hetimi i cili zgjati afërsisht 4 vjet në total qoi në zbulimin e një rruge të trafikut të drogës që fillonte nga Ekuadori, Kolumbia dhe Brazili dhe më pas kalonte përmes Afrikës Perëndimore dhe Ishujt Kanarie. Drejtuesit e grupit kriminal kryesisht i përbërë si pas hetuesve nga individ nga Ballkani Perëndimor dhe pronin nga Dubai dhe Turqia. Ndër pikat kryesore të hetimeve spanjolle, Guarda Civil përmend momentin e sekuestrimit në Gurt 2023 të një varke me 700 kg kokainë në bord dhe një ekipazhi italo-kroat, cili u kap në afërsitë e Ishujve Kanarie. I njëti grup të dyshuarish kishte futur më parë një ngarkesë tjetër prej 500 kg në Spanjë. Një sër veprimesh në mbar botin e dhanë goditje të rëndësishme rrjetit kriminal. Kushtu më 11 maj 2023 autoritetet serbe dhe holandeze synuan së bashku udhëheqjen dhe infrastrukturën në shpërndarjes së kartelit. Gjatë gjithë operacionit autoritetet arrestuan 13 të dyshuar dhe sekuestruan sasi të mëdha armësh dhe asetesh të vlerësuara në rreth 50 milion euro. Gjatë një operacioni tjetër në tetor të vitit 2023 autoritetet ligjzbatuese kroate, gjermane, spanjolle dhe turke kryen një aksion të përbashkët kundër këtij karteli. Rezultatet përfshinin 21 arrestime në Kroaci dhe Gjermani dhe sekuestrime të mëdha droge, armësh zjarre dhe likuiditeti. Një muaj më vonë autoritetet turke arrestuan një nga drejtuesit kryesor të rrjetit dhe bashkëpunëtorin e tij të ngushtë, të dy shtetas kroat në Stamboll. Në mars 2024 autoritetet braziliane kryen fazën e fundit të një hetimi për pastrimin e parave të ardhura nga trafiku i drogës, i cili zbuloi pothuajse 500 llogari bankare që kishin trajtuar rreth 371 milion euro vitet e fundit. Pas aksionit të autoritetet kombëtare arrestuan dy të dyshuar. Gjithashtu ata bllokuan dhe sekuestruan pasuri të vlerësuara në rreth 12 milion euro, si dhe 3 milion dollar cash.